shkruan Emin Azemi. Kosova po shkon e pabarabart me Serbinë në tryezën e dialogut. Kjo pabarazi burimin e ka të qasja e gabuar e bashkësisë ndërkombëtare, e cila e ka lejuar Serbinë të fillojë dialogun pa I kryer disa proceste të brendshme të vetpastrimit të shoqërisë serbe nga recidivat e shkuara kriminale. Faza e parë e këtij vetpastrimi do të ishte denacifikimi politik, shoqëror e institucional I Serbisë që do të përfshinte kërkim faljen për krimet e kryera në Kosovë, nxjerrjen para drejtësisë të kriminalëve që kanë vrarë e kanë dhunuar, identifikimin e vendodhjeve të varrezave masive, largimin nga institucionet të gjithë personave që kanë udhëheqë operacionin dëshkimore në Kosovë, si dhe reparacionin. Kurse faza e dytë do të pasonte me procesin e normalizimit të marrëdhënieve Serbi-Kosovë si fazë finale e dialogut. Siç ka filluar para 10 viteve dhe siç po vazhdon aktualisht dialogu, gjasat për ndonjë sukses janë minimale për shkak të vendosjes së gabueshme të niveleve të përgjegjësisë së palëve negociuese, ku Serbia deri tani është trajtuar si një klient që kthehet I habitur për të marrë disa gjësende të harruara në lokalin ku ka qëndruar. Për Serbinë, Kosova vazhdon të jetë një mejhane ku mund të hyet e dilet kur të duash dhe të marrësh çka të duash. Në anën tjetër, shoqëria kosovare duhet zgjohet nga gjumi klinik dhe të kërkojë më me këmbgulje denacifikimin e Serbisë dhe heqjen e Kosovës nga kushtetuta e Serbisë. Opozita, media dhe shoqëria kosovare duhet flasin më tepër anglisht dhe të lobojnë edhe te miq ndërkombëtar që të bëhet një ndarje e qartë në mes të viktimës dhe agresorit. Le të krijohet edhe një fond për të financuar informimin e opinionit ndërkombëtar mbi harambashllëqjet e Serbisë të kryera në Kosovë. Në tryezën e dialogut në Bruksel, Kosova ende është viktimë. Krerët serb duhet të hequr luksin e të qenit kryelart në dialog, për arsye se dhëmbja për të pagjeturit dhe të vrarët ende është një guri I rëndë që peshon mbi qafën e tyre prej fajtori. Guri fajësisë serbe është kandari nga duhet shkojë procesi I dialogut Kosovë-Serbi. Pa denacifikimin e Serbisë, dialogu ka rrezik të shkatërrohet në agjendat mesjetare serbe. Burokratët e Brukselit, sidomos ata nga Spanja dhe Slovakia, gabojnë rënd nëse këtë mirazh mesjetar ja lejojnë Beogradit ta përdorin si fasadë në murin serb të vajtimit. Serbët janë specialistë të vajtojnë, edhe atëherë kur së brendshmi janë të mbushur me fajësi për krimet e kryera e të pandëshkuara. Në fakt, si është e mundur që Ballkani ende po vuan pasojat e krimit serb të pandëshkuar, ndërkohë që një pjesë e Evropës burokratike bëhet sikur kjo ka ndodhur vetëm nëpër filma të bazuar mbi ngjarje të trilluara? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.